D'abord, je vous remercie de votre question et de votre présence, toujours fidèle à Korça. Se pojdiš tu u falenderoj për pyetjen dhe për pranimin tuaj që jeni gjithmonë besnik në aktivitetet që organizojmë në Korçë. Et je vous renvoie à ce que le président de la République, M. Emmanuel Macron, a dit à ce sujet. Doja të përsërisja thjesht atë çfarë tha dhe presidenti i Republikës zoti Emmanuel Macron për këtë çështje. Donc l'idée c'est de prendre l'initiative pour essayer d'aborder autrement le fonctionnement de l'Union européenne. Ideja është që duhet marrë iniciativa në mënyrë që të përpiqet të gjetë një mënyrë re e funksionimit të Bashkimit Evropian. Donc ça vaut pour les États membres actuels. Kjo është e vlefshme si për antarët që janë tashmë vendeve që janë tashmë antarë të Bashkimit Evropian. Dans un contexte très délicat qu'on mesure mal, je pense, en Albanie, qui est lié au Brexit. Në një kontekst i cili në Shqipëri ndoshta nuk kuptohet aq drejt sa duhet dhe që ka të bëjë me Brexitin. Et puis ça vaut pour les futurs États membres. Dhe është po ashtu e vlefshme edhe për vendet e ardhshme anëtare. Et votre question dont je vous remercie est l'occasion de redire une fois encore solennellement ce que le président de la République et toutes les autorités françaises ont dit, à savoir que les États des Balkans occidentaux, dont l'Albanie, ont vocation à adhérer. Ju falenderoj për pyetjen dhe desha ta përsëris edhe një herë në mënyrë solene, siç ka thënë edhe presidenti i Republikës Franceze, zoti Emmanuel Macron. Ai ka thënë se vendet e Ballkanit Perëndimor, në të cilës është Shqipëria, kanë vokacion të jenë se të ardhmen pjesë të Bashkimit Evropian. Me pak fjalë, Franca nuk është kundra pranimit të Shqipërisë, pra nuk është kundra zgjerimit. Donc la France n'est pas contre l'élargissement, contre l'adhésion de l'Albanie. Mais la France n'a jamais été contre. Franca s'ka qenë asnjëherë kundër. Il y a eu des interprétations par certains qui ne correspondaient tout simplement pas à la réalité. Ka pasur thjesht disa lloje interpretimesh nga disa të njerëz të caktuar, interpretime që nuk korrespondojnë aspekt me të vërtetë. Il y a encore quelques jours à Elbasan, vos collègues m'ont interrogé et je leur ai dit, je peux le dire en albanais, porta e hapur. Para ca ditësh edhe në Elbasan më bën kolegët tuaj të njëjtën pyetje dhe po ja them në shqip dera është e hapur. Donc cela veut dire deux choses. Kjo do të thotë dy gjëra. Premièrement, que les réformes doivent absolument se poursuivre et se traduire dans la réalité, concrètement. Duhen dy gjëra, duhet së pari që reformat të vazhdojnë dhe të kenë rezultate konkrete. Parce que ça ne suffit pas d'adopter des textes, il faut qu'ils soient appliqués. Nuk mjafton të miratohen ligje, duhet patjetër që ato të zbatohen. Et ça suppose une volonté politique de tous, pouvoir en place et opposition. Dhe kjo kërkon një vullnet politik të gjithë palëve, si të qeverisë ashtu edhe të opozitës.